Piranhas Show! Simul Vicente. Piranhas Show! O pie, pi! Piranhas Show! Pi, pi, pi! Pi, piranha! Show! Piranha Show! Pi, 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 piranha Show! Sau variantă ca... Pi... Ia, piranha! Piranha Show! Nu, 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 nu! Mă vizești pa fond. Në vijim, do ndjekim një histori dashurie autentike shqiptare. Harrojini këto filmat romantik hollywoodian, bollywoodian. Kjo që do ndjekim tani nuk është La La Land, është Sasarand. Dhe në Sasarand, dashuria mes një çifti kalon në për ulje ngritjet e jetës, që i lë me kilometra e kilometra e kilometra larg të gjitha telenovela turke, meksikane dhe indiane, gjithë? Jo, arritende? Jo. Pas historit së divorcit të Johnny Depp, e thash mirë? Mirë e the, Amber Heard? Amber Heard? E thash mirë? Amber Heard. Kjo është e dyta për nga intensiteti dashurisë dhe urrejtjes që janë bërë gonxhe bashkë. Ja, kështu janë lidur. Ta shohim bashkë? Shohim. Sasarand. Sasarand. Absolutisht. Absolutisht. Dashuri, biznes, xhelozi, dhun, dram dhe polici her pas here. Duket si një skenar filmi, por është një përzierje shpërthyese nga jeta e një çifti, ose më mirë një ish çifti, diku në Sarandën, Buzionit. Një lidhje mes atij dhe asaj, që më pas me një hyrje në një të tretë në sken, shndërohet në një trekëndësh dashuria. Dashuri dhe dhun. Në fakt, deri ditën kur ai vendosi të trokise në derën ton dhe të nxirrte dufin. Nuk mundem. Ish partnerja po më dhunon. Më ndihmoni. Hajde me mua ti. Hajde me mua shpejt poshtë të diskutojmë. Ke maskarade, je i degeneruar. Me grusha më ka gjuajtur, me plomba më ka gjuajtur, mustaqet më ka shkullur. Ne kërkuam të komunikonim edhe me ish partneren. Alo? Alo, për shëndetja? Po, kush je? Më falë, nëse një të po flasë? Po, unë jam. Okej. Okay. Unë jam Lidiona, gazetare emisionit Piranha në ABC News. Edhe? Po. Shtetasi Brendon Gjoni në ka bërë një denoncim për rasin tuaj. Dhe nuk e din nëse ju dëshironi të flasim nga afër, sepse... Jo, jo, nuk më duhet mua të flasë për asë një loj gjyje. Kur e ka bërë këtë lajmërin të ju dhe ajtë person? Kjo nuk ka rëndësi, për të qënë korekte dhe me ju... Atere dhe për mua s'ka rëndësi, për mua dhe pro shteti. Nuk kam lidhje fare absolutisht për asë një loj interviste. Intervistat bëjni atje ku është drejtësia, jo pa drejtësia. Për të qenë korrekt me ju, nda ju kemi marrë në telefon për të marrë dhe versionin tuaj. Nuk kam lidhje me juve, unë farë absolutisht. Unë esi me drejtësin tine që kam dhe në shtetin, kaj që më mjafton, një rupashin që është një. Ajo ndërkaq, sa po e mbyll me ne, i bie telefonit të ishit të saj. Qa janë këto muhabete që bën ti? Qa, më thuaj. Kur ti ke personin me rëndësi me mua, që do të diskutosh çështjen tënde, do të shqyrtosh muhabetet, do të flasësh, do të gjësh do një lehtësim për veten tënde, përse duhet të merresh me këto budallëqerat, me këto gazetarira, me këto piranjat e më the të thash, që më marrin mua në telefon dhe duan të konsultohen me mua. Për çfarë syje bën këtë gjë? Çfarë ke, si e ke hallin? Përse merresh me këto bë idiotësira, me këto budalliqera? Vazhdon ti me këto budalliqera, do të bësh gazi botës, se mua nuk po më bën gjë. Përse i bën këto veprime? Çfarë do më bëj mua piranja? Piranje vet, piranj me piranja do të merresh, do të ndëshkosh veten tënde? Kush do të ndihmoj ti? Bota do të ndihmoj ti? Përse do të vi ajo piranja tek unë? Po, le ta nisim këtë histori nga fillimi. Marrëdhëniet me zonjën, edhe njëkohësisht dhe me fëmijët e saj, kanë patur jashtë zakonisht të mira. 6 vjet me mua. Kemi kaluar një jetë shumë të bukur, shumë të mirë. Nga momenti që u mundova të kryej biznesin tim, filluan gjërat të ftoheshin, edhe filluan njëkohësisht edhe kontradita, do thosha, në familje. Biznesi që hapi aty,
e hapi bashkarish me mua. Është kontributi tia. Ndima ishte imja, që kishim një punë të papa. Donte të ndihej, do me thënë, si e zonja e lokalit. Donte të bënde komandën në lokal. Imponon të stafin në mënyra paraloge, do me thënë, në funksionim të lokalit. Edhe këshu filluan, do me thënë, edhe kontradita, do me thënë, të theksuara pasaj më mbrapa. Edhe po shprej shumë keq në sy të klientëve. Ora, po ishin mire bukur 6 vjet. 6 javë lokal dhe u bën lunch. Ai një ditë të bukur që fillova punën aty, filloi të bërtiste si një nervi astenik. Çka që bërtet i thashun? Kush të keqë e i thash? Që janë këto budalli që që bënë? Jo, i do të gjërat të gjitha perfekte në mënyrën e saja. Nga jo, lini do me thënë edhe sheri, do me thënë mos trajtimi i duhur me stafin. Detyron të stafin që ta hanin ushqime, do me thënë që linin klientët. Me justifikimi, do me thënë se këshu bëhet ekonomia. Të bërtiturin e ti që në tetë mëngjesit. Ikë në shpi, zdua të rish këtu. Ato mua fjalë më vranë në sytë punëtorëve. I fola në kuptim që nuk bëhen këto gjëra. Se deri dje kam qenë unë në vëndi që janë djemë që punojnë tek stafi. Nuk do të pronoja unë për shumë absolutisht në asë një mënyrë që pronari im të më jipte dhe pjatat e klientëve, për shumë që angjeleshin nga pjatat. Një kohësish rizikoja plus emrin e lokalit, që pronari neve na jep qëfar kanë lënë klientët. Një imazh jashtëzakonisht i keq. Unë isha e zonja e lokalit, dhe mua do ma dëgjon, do më dëgjohe fjala se zbën. Në ato moment, do me thënë, është uftoha plotësisht, do me thënë, edhe e mbylla kapitullin përca i përket edhe zonës. Nuk kishte probleme xhelozia? Absolutisht. Deri në moment që u prishëm, nuk kishte fare të bënde puna e xhelozisë. Më pas krijova një lidhje tjetër me një shtetase greke, pa tjetër që e mori vesh. Sherrin pastaj më mbrapa e këtu nga ana e xhelozisë. Një kohësish më ka ardhur në lokal me të shara më ndërmë ofenduese të pa imagjinueshme. Po të gjitha të dokumentuara e ka. Sherr për stafin. Por duket se në nerva e sipër, 1/3 ka gjetë rrugën drejt zemrës së plasës së Brendonit. A e marrë për shpaketove? Ti si e për biznes, ti e ata dhe burdelo që merë këtu. Dhe për glendja, ti nuk je familjar. Ti e për glendja, dhe për prostitucion. Qëpar? Qëpar e mëjt? A e pak të sjarëve me qëfar ka mu, problemin tim, dhe ti vazhdo biznesin, dhe të dëgjuarat të tua me njerëzi që do t'i këtu. Mua nuk më deshe. A e me mua qik! Mua, mësë më bë këto para prita tila, se jam shumë pisë që më tregon mua ti se si duhet të komunikoj dhe të gjërë. Gjërat e tjera ti e di ku do t'i gjëshe dhe do t'i konceptosh. A ti e ku ti nuk me ndon se me këke të bësh. Shiko shto për të këtyre kurdave që me në punë, dhe bëjt glendje. Se këta ndoshta që janë mësuar dhe që ta. Më falni, ndoshta ka me gratë këshu, edhe diskutojnë këshu. Por duket se nga sharje të shkaluar edhe në kërcënima. O, ti umbër shëtëra! Jo të mbilura, të mbilura për mua zë se janë hapur. Mua do t'i mbilë shëtëra. Asnjë punëtor nuk do vi këtu. Unë do t'i çrënjos dokumentat e tua dhe çdo lloj gjëje që ti mendon se ke dokumentacionin. Do të rënoj dhe je hija e zez për mua. Unë dhe në burg pranoj të vete dhe ti nuk e hapur së vetë. Ashtu e ke. Ashtu nga faqeve. Ashtu e ke. Do të të zhduk. Do ta mbilësh do vesh në burg. Më thuaj detyrimin. Je gati për këtu. Do tua ta bëj unë ligj. Sa të duam dhe si të duam. Kur ligj unë, të vdesur, atëherë ti vazhdo drejtimin. Jam jo lindit e refos, po kaluarin lindit e së refos. Kaluar p***ve të p***ve të tjera. Dhe do të ta bëj. Do të të bëj. Ma thua që a kërkohë më i vajzë. Edhe ofendima. Dhe p*** e mamës do të të qoj që të ka badornuar dhe të ka i qurbis të rjetën babaj dhe mamaja jote dhe motra jote. Je shumë plerë nga lafe dhe nga komunikimi. Ti pa ashtë dhe nuk ka tope që të diskutoj me mua. Ke tope ti apo s'ke ore? Si nuk e kur, ti e burgacis, i baruat. Nuk zvik si ata shko mua si ata plerat. Po ke tope ullu këtu me mua. Ki më qënderoj në kuptimin e mirë të fjallës. Në këtë pikë që kanë vajtur gjërat, Brendoni kërkon vetëm një gjë. Të shlyhet me partneren e tij dhe të jap duart. Nuk të kërkoj plus. Sa kërkoj? Nëse ti bazohesh dhe punon me kurvëri dhe me prostitucion dhe me orkestrina,
Edhe me bilerak Romi, me pakarakargo. Dhe bërë qëfar të duash, nuk më intereson. Kani më thuaj qëfar do? Djerësa ime, dhe mundi jo, dhe mundi im, do drejtojt sop dhe pik. Shumë bukur. On jam fëmër me tope. Më thuaj qa kërkon? Tani direkt më bënd. Bës më bë mua literatura. Qa kërkon? Kaq? Kjo nga 10 gushti. Ha, në jo 10 gushti, se në 12 kam për kontrata. Ha? Në 12? Po. Në 12? Da. Mos më ngrëzërin se o të të bëj mut. Jo, po mba i mirë datat. Mos më ngrëzërin se do të të bëj mut. Vazhdo më tutje. Mua nuk do ngrësh zë se po vazhdo në bëj nga bime. Vazhdo më tutje. Të lutë më thua e qa kërkom. Të vazhdoj punët e mija. Kaq, më the që dua kërkoj ato që më takon. Qa kërkom? Mos më ngrësh zërin dhe njerë me mua. Pra do koncesus apo jo. Më the dua koncesus. Vazhdo, qa kërkom. Kaq, më s'më thua e gjera të tjera. Nuk kam nevoj për literaturë. Çfarë kërkon të të përgjigjem? Më thuaj, çka kërkon? Mos më ngrësh zërin, këtë kërkoj. Mos më ngrësh. Shumë bukur. Po e ulim zërin. Të fut në burg. Po e ulim zërin. Çka kërkon? Do të ke të drejtat e tua dhe ti di shumë ligje. Ti di shumë ligje. Më thuaj çka kërkon? Ligjet e tua. Nuk kam kohë për të humbur. Më thuaj çka kërkon? Do ta humbësh një moment. Ha, po e humbas. E bëurësh. Më detyrohesh. Që nga plus fjalëve të tjera që s'dua ti t'i transmetoj. Se e di që nuk do t'i marrësh për bazë. Por mos kujto se ke do një fshatare për para. S'ka as motrën tënde kjo është k***. Lutem shumë, nuk kam të mua beti. Asa të, dhe asa të. Vazhdo mua beti dretë. Vazhdo mua beti dretë. Nuk më pret mua këtu ti, jo. Unë e lash një muaj pezu. Deri në 2 janar. E lash një muaj pezu. Do me thënë iku nëntori, iku dhe djetori. Nuk bëri qak që të vinte dhe të diskuton të njerë me mua. Vajta, për të diskutuar për sëri, atë zonjën e mbante si zonjë të rëndë, nuk kam bërë asë filloj veprimi asë me atë, nuk asë me këta. Nuk e keni vunuar, sa më ka dhunuar edhe... Absolutisht, këto janë hipotezat e tia që do të lektësohet. Absolutisht, ku i ka dokumentët. Unë kam qenë ullur me një klient të këta volina e parë, edhe zonja bashkjetusja i me tani ka qenë ullur të kajve të volina një kosisht me një klient e tjetër. Vjen futet në lokalet e mësjel dy qeska me roba, roba t'i kishtë prerë me gërqërë që të gjitha, fje. Më shau momentalisht nuk i dash absolutisht asnjë lloj rëndësie. Shkon tek zonja, pastaj tek grekja, edhe filloi që ta ofendonte në mënyrë më banale të mundshme. E ka dhunuar, e para i ka hedhur shishen me rakia hodhin u surrat. E dyta u kapën edhe nga flokët, edhe duke u larguar, e ka gjuajtur me gotë, edhe e ka qarë edhe, edhe në mjekar. Po çfarë thot Nikoleta? Se pas një urdhër mbrojtjes është sepse ju keni shkuar në lokal, jo, keni dhuruar bashkjetusën janë tip. Këto janë ato asfiksacionet e tia që as mendon që të shfajtësoj vete. Absolutisht asnjë gjë. Ju jeni dhunuar nga bledin? Ti nuk e di, unë jam dhunuar. Ne nuk flasim pa fakta. Se unë kam video këtu, ku ju e keni dhunuar shtetasën. Kështet. Bashkjetuesën e bledit. A ke video këtu? Ka. Ke kamerë, më falë të në shëtan, dja, e shëtëm në telefonin ti, dhe këtu është e gjitha. Të gjitha pamjet, filmika, po? Ku keni shkuar ju, po është e vërtet, po ju ta që nuk e kam zunuar. Jeni ju këtu. Sëpse është e kapur, jeni e kapur me kamere po, dhe kushtonja. Po pra të thash që jam, po. Të thash që kam vajtur. Po që nuk e ke zunuar, më ta. Jo, jo, së është e vërtet. Vazhdojmë e shikoj? Po vazhdojmë. Ja. Atere, kush është këtu që mua më mështriu në shesh? Jo, jo, ju, jesë ju ka larguar në momentin që... Më ka larguar mua e? Po, ja, shiko. Po, nuk ishe prezenti. Unë shikoj kamë. Nuk ishe në regull. Nuk ishe në montaj? Nuk ishe quan dot. Nuk e di unë se qka bëra. Ja, ime këto gjëra ndosha është marë të rjetën. Unë vërtet kam vajtur, i kam edhu i në sura, asaj, dhe është do e drejt, e shdo fëmre, që shdo kush mund të bënte këtë gjë. Gota e rakis u derth. Kupa e Brendonit u mbush dhe ai ka vendosur që të marrë masa. A keni kërkuar urdhër mbrojtje? Urdhër mbrojtje kam kërkuar në muajin e shkurt. Një burr që të shkojë të marrë urdhër mbrojtje nuk quhet burr.
Urdhri i mbrojtjes është për një afat kohor 10 ditorsh. Që të ishte i lirë me atë rrugaçën. Nuk quhet burr? Duket se urdhri 10 ditor i mbrojtjes nuk i ka bërë fajt e Brendonit, sepse fill pas kësaj rifilloi me Seleja. Vinte sërish, po duke vazhduar shqetësimet në mënyrën më vulgare të mundshme, me fjalët më ofenduese, po prap njëkohësisht domethënë edhe me klientët të shqetësonte klientët, edhe njëkohësisht edhe dhunkarshi me ajo. Gjithë atë periudhë po e domethënë që nga momenti dhe ai përsëri ka marrë katër herë policin përsëri për mua. Më e keqja që më ka cënuar shumë jashtë masë domethënë imazhin e lokalit është me publikimin që ka bërë në faqen e lokalit. E kishte shkatruar deri në një farë mënyre, do me thënë, imazhin e lokalit, plus që nga cmonte edhe bashkjetusen time me mesazhe. Me hedhin ca foto porno je mua, përse e bëri këtë lëgjeje? Porno të tua? Të tijat. Bo, bo, cvete, edhe foto hotani. Andaj zëmra ime, më mirë mos u merë fare? E kërcunon dhe një kohë, si shdo me thënë, e ka kërcunuar edhe shumë hapta, shdo me thënë që mos shkelma në Saran, nuk e di se që ato të pret me e keshja, i ka bërë lloj-lloj kërcënimesh. Në datën 14 mars ka bërë publikime njëkohësisht tek faqja e lokalit, edhe i kërkova që të ndalonte mos të bënte më publikime. Unë kërkoj një takim edhe po. Që ta qetësoja, jemi takuar në qendër të Sarandës, tek Shatri Vani, domethënë tek Piazza e Sarandës. Takimi është bërë rreth orës 8:00 me 8:20 të mëngjesit. Filloi muhabeti me fjalë pyetëse, edhe njëkohësisht ashtu mbaroi. Gjithë kjo skenë ka zgjatur 1 minutë. Në orën 8:28 minuta të mëngjesit unë jam larguar nga Saranda me destinacion këtu në lokal. Unë nga momenti që unë ndava në mëngjes me zonjën, shikoj që u hodhën edhe tre publikime të reja njëkohësisht po atë ditë. Publikimet janë bërë në orën 11:39 minuta, 11:40 minuta dhe në orën 11:41 minuta. Marr rrugën për të vajtur në polici që të bëj një kallëzim penal për shkatrimin e imazhit të lokalit. Oficeri në shërbim më tha që nuk na kryhet mundësia sot. Gjithsesi më tha mua mbli dhe komplet dokumentacionin, tha edhe hajde nesër më tha mua që të bësh denoncimin më tha. Në momentin që nisem nga policia që me destinacion prapër te lokali, pa arritur në lokal, më merë oficeri edhe më thotë, mund të kthesh mbrapa, më thotë mua të bësh denoncimin se ka ardhur oficeri kompetent që miret me llojin e denoncimit tënd. Okej, okay, kthehem. Në momenti që po priset me të oficeroja, vjen grupi Shqiponja, më hodhën prangat edhe më futon brenda. Që në 14 mars, mos gaboj ajo ditë që, ki ka ardhur, më ka vënduar në grup, më qëlloj, më bërtiti, më bërgjeti. Më dhe këtu ku ka shumë lëvizit, s'ka ndërryr njëri? Jo, absolutisht s'ka ndërryr njëri, biles unë isha e bindu, jo nuk kërkova asë në lojndime, se ishte paraprakish, isha unë dhe ai fizikisht balë për balë, dhe s'kishte njëri për rreth, ishte mëngjes. Njoftojmë do me thënë që më kam futur brënda se akuzojmë për dhunë në familje. Do me thënë zonja kishte vajtur edhe kishte denoncuar që e kam të nuar. Dhe këte e kam bërë për arsye të tilë, sepse më uli dignitetin mua. Për traftin që bëri, nuk e prisja dhe nuk e pranoja dot. Në bas të kallëzimit të zonjës, figuron të që unë e kam të nuar në orën 10. Tu ta një kohësish është bërë edhe një gabim fatal, se janë deklaruar dy Andresa në Saran. Është deklaruar lagja 3 dhe lagja 1. Kanë shumë distancë biles me njëra tjetra. Tani a i leta vuaj dënimin e tia dhe hipotezat e tia dhe maskaralliqet e tia që ka bërë, ndërkoj që vendet e ka jo, vinte dhe të punë. Kam arritur në konkluzioni do me thënë që është e gatshme që ti biti gjitha ato e. Si pe ma pe me, sa e do akoma? Ha, si me ndoni? E do apo jo? E dua dhe më vjen keqë. Po Brendoni? Nuk the e mbrapa, po vazhdoj jetën time, i uroj të vazhdoj jetën e saj.